Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Më në fund, Adrola Dushi bën publike lidhjen e saj të dashurisë me Kapital T. Pas shumë aludimeve dhe spekulimeve, më në fund vjen konfirmimi nga çifti i shumëpërfolur. Reperi i njohur Kapital T ka pozuar për herë të parë publikisht me partneren e tij, modelen e njohur Adrola Dushi. Fotoja romantike e realizuar në mes të qytetit nën dritat e natës, tregon që të dy janë shumë të afërt dhe të buzëqeshur, duke reflektuar një harmoni të dukshme mes tyre. Krahas imazhit, artisti ka zgjedhur një përshkrim domethënës. Nuk flas shumë për gjërat që vërtet i dua. Një fjali që duket se flet më shumë për mënyrën se si ai e përjeton dashurinë me modelen.